Nuk është gjë e re, po t'ju them që sektori i punëve publike, kontratave publike vjen era korrupsion. Kompani të cilat marrin të njëjtat punë publike, i njëjti grup kompanish me një treg të mbyllur, pa konkurrencë, me procedura korruptive, me kompani të cilët kanë pronar offshore, me pronar të cilët nuk kanë asete, nuk kanë burime për të marrë një kontratë koncesionare, me kompani që nuk i kryejnë punët, që rrisin kostot në mënyrë fiktive, me operatorë që bëjnë marrëveshje, duke e reduktuar numrin e kompanive që marrin pjesë në treg, po duke e bërë çdo gjë në fund ditës çështje marrëveshje. Nuk ka meritokraci, po nuk ka as në sektorin e kontratave publike. Për të rregulluar këtë situatë, në emër të Partisë Demokratike, dorëzova disa projekt ligje. Kur isha ato vollën poshtë, sot në parlament është duke u diskutuar një projekt ligje për publike, i cili nuk e zgjidh thelbin, nuk e zgjidh problematikën që kanë sot ky sektor. Merret me kozmetik, krijon një sistem online i cili thjesht do ta përqendrojë akoma edhe më shumë ofertën publike. Sot projekt ligji i sjell në parlament, nëse miratohet, do ta lejonte përsëri kompaninë e inceneratorëve ta merrte kontratën, kompaninë e sterilizimit ta merrte kontratën, pra nuk e parandalon korrupsionin. Kush është zgjidhja? Sigurisht që zgjidhja është transparenca. Transparenca si ka bërë keq askujt, e transparenca besoj që është zgjidhja edhe në rastin e luftës ndaj korrupsionit.